Jo, jo, jo. Jam pak kontrakt me to. Lojra. Që t'jap në nekrojit, mëse ka të qkuptu Azemi, ka Azemi sepse Azemi i ka të qkuptu shumë situatë. Alba, dyar i ka thonë që nuk kena kurgjo, Azemi nuk e ka kuptu. S'ka dosh nuk kuptu? Nuk e ka kuptu. Jo që s'ka dosh, po nuk e ka kuptu. Se se ka thonë është ta bash trëq. Po mirë, që ka thëj, që me Azemi mund kem diçka jashtë, e ka thëj. Po mas anë, jo, e ka prej krejt atërës. Ajo ka thonë në... Tani po. Ima ka bua dit dhe ma herë, kur ka thonë që video të bazen. Po, si ka thonë du mi kjo dhoma ma grave të kjo. Për që ka mi kjo dhoma ma grave të kjo. Po qenë që kjo, është me menun, fell. Edhe është tipik për me analizu loja të me analizu me popërnë. Përsta ku më jek me qitë Monika për këtut, përsta ka me donë Monika. Kjo nuk o dhoma e mirë se këtë me analizu e me full për patë. Nuk o përse... Se të stëp, kur nuk të hapë. Hajtë ka të zëtë të që farë pjoni ke posë? Farë pjoni, për kanë? Farë pjoni ka kalë të që do në këtë thonë më në alë? Për këtë për razenë. Po, e që ka thonë kjo? Jo, s'kam fol me butë. Jo, ti tha ka më në një plan tjetër. Jo, jo, unë di diçka tjetër. Por s'ka plan, diçka tjetër. Ma nuk bëj plan, unë fos kot. Jo, nuk e kallëzoj, se ma kanë kallëzu tjerë. Unë s'ka me plan këtu me. Unë vetëm thon veç çëshëni. Ide, ide, plan. Ma çëshëni unë. Ma ka tregu dikush tjetër. Sot më mund shën shikë derë dhomës. Ma ka tregu dikush tjetër. Vesh me kona pesë atë. A ti më s'fal arsye, ku mendes ku zot Blerando pa Blerando? Që me lënë kështë të paguaj këtë, me medë njëre më bloku. Edhe dyta... Êshtë bloku, po? Êshtë bloku, qështë? Më bloku, dhe më thonë. Po s'dit luaj, nuk dit luaj. E, ullo, qështë blokuat kërë i kumësirë, një u regjinë s'ka kryjtë, rëbëdëm, rëbëdëm, rëbëdëm. Edhe dyta, ka të e këmë kuptu, se kjo ma ka thonë që e alë për kapëlqenë. Po, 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 ka, ka, shumë biles. Edhe e këmë këshyrë me asesynja, dhe pyte që i këmë bojë, këmë këshyrë qysh për Raganë. Alba, sa ka mujtë e ka rushtë, po të kam qenë. Cecilje dhe ka hungër, dhe me thonë, kërë që Alba, o që me thonë shqipë, dhe që ka. Katole. Po, po, po. Kërë që të këmë këmë, edhe si tha, sen shqipë, se o të të qipja dhe shqipë, palara, qështë dhe këta shqipëri, edhe Alba, dhe me thonë, që thonë, edhe vetëm kur i thotë. Vesh, kërë ja bërë dhe që është komëtë edhe me komplimentu qikën. Aja, o që me nërvoz, pa e nëllë i vejten. E pe që nëllë i vejten? U që u kamë e për shqipë. Detaj një është vahon me ka. Po, po, detaj një. U qua në kë... Edhe nuk ta asgjë dhe i tha kë... Po pëso qove në këmë, tha, për të nga asgjë i tha? Për me thonë, tha, që qove në këmë, ti për me thonë... Pa për të kishe folë në ajgjë të amonit. Kishe folë në... Asgjë më, jo në ajgjë... Jo, unë e di që Shqipja po... Ka lojë, në atë të më respektohu me... Se i qita, do me thonë, në deshë në shtikëtome Shqipën... Jo, i thashë nuk po të themi, thashë që ti e për në rësi, a? Êshtë të pëshet, po po, unë të thash. Se të dyja i thash unë jeni largu, i thash nga njona tjetëri. Ajë tani kërëm po mund që unë, unë e tash, tani e rëshu edhe Shqipës, ma vonë, ma se ta kam pëllqim për Shqipës, e gjujti për si pëllujë. Vejnë sa me, do me thonë... E shkret. Të morë që shtë e ngrata, po. Edhe tash kje, e? Unë, do me thonë i gjusha fjo është sojna, e Blerando për e Blerando, i kuptën dhe sa nuk është hot. Gojnë se ka. Gojnë se ka se në tru e tjerë. E tjerë ajë sa i të kështë folë vetë me vetë. E tjerë, gjithë. Edhe one kërë e këmë zbëllu që Blerando dhe kopi, që Blerando me në këmë zbëllu më pranimet e para. Kërë e kërë mojshë të njëherë atje... Me fillem u drejtu. Kërë e këmë brikene. Si ka i mrena, ju ka qëmë të anë. Pranimet e para, kërë e këmë brikene. Blerando prajmë folë vetë me vetë. Që një gojnë prajmë për Blerando? Moro në nga të këmë pasa, e kretë këmë folë vetë me vetë. Vetë me vetë folë Blerando prajmë, e dine jo? Po, po. Folë diskutuar me me dine, vetë me vetë, po. Po, po. Edhe onë e këmë brejtë. Edhe onë, sinqeresht, e këmë po, e këmë po atë njëri dëshem. Që i brejtë njëri me folë vetë me vetë. Pasha zote po, se rëzështë e ka. Kërë më ka thonë më buce, se kjo ka pasha. A dhe para ma ti më ka thonë, thëjke Blerando folë. Që shtu të thekja dhe i ka din me folë shumë mirë kërë të të folë shumë kamerë. Po, më thonë që Blerando din mirë, Blerando... Po, këto është të folë kamerë. Më thonë që Blerando të ditari mirë. Qëre, Blerando e lunë lojen shumë andryshë si se tjeta. Po, na, zona, për së përstanë... Unë si lojtarë nuk e shopë, Blerando. Po,